na shpejt erdhe mua. Po shpejt erdhe. Po të kam thënë, më mjekësia përparon, përparon çdo ditë. Përparon, po ç'ish bën që përparon kaq shpejt mjekësia? Nuk e shoh. Ja bën mu, gjithandej, tani vetëm gjuhën të shoj. Të kujtohet zot Rote, para 50 vjetve, kur ishim të reja unë e ti, shkoja te doktori, gjithmoni njëjti aval. Vishu vajzëmbar, zhvishu vajzëmbar, vishu prap, më thoshe, më shikin gjithë. Të tëra, të tëra. Në kofshët, pelin. Se nuk e kuptonin, më nuk e jep një ndot bërë. Ma, më nga, gëdë, jesh unë të tërë. E mbanë mënda të doktor Nikolaqin. E. Tre herë më zhveshi. Bajamet kesha. E kua do ti. Po një kësi e shkjo e sot, mja? Shkje më këta sot, e të kordjakë shumë e motë. Si zonjë, vete. A, ne zetë. Zire pak gjurë, moj nëna, më thonë. Gluën vetëm. Dhe nëna. Të zhvishëm doktori, them, se më zhjem dhe një gjithë tjetër. Qishka? Jo, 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 të zhvish ti. Baruan punë me ty, hajtë, u dhe mbarë, ha? Po të ka lezet të shpirti, sa për para ka necur, vetëm gjuën të shorin dhe fap, e kuptojnë. Vetëm gjuën. Oj, pa nuk më the, vajza, të është reguluar mirë. Ah, mos më thuaj për vajzën, moj, ili mamit. Mi ka rën një fatë, moj, kam një dhëndrë për kokë të dhëndrit e kam. E di si më mban vajzën? Ja, këtë në pëllëm të dorës me mban. Më i lundë. O në dimër, moj. Mi blen peluše pas peluše, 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 vetë peluše për ildin e mamit, moj. Po në verë, me shëtit vajzën në katër anët e botës. Më shumë ri ildin nartë në ajër se sa këtë në tokë. Ah, në ka pekuar zoti që pëftë kur panë mamaja. Mirë, mirë, vajzëa që nga për buguri. U djali si të vetë. Që ishtë më thua për atë djalë, moj, moj, moj. Se moj? Ah, spati fati ziu nënës, jo. Mi ka rëmë për pjesje palo bushtër, që qoqin duke dvetja. Pa ki korbo shi mo, me mban një, këtë me mban bushtër, pëllëm të dorët me mban. Po nuk atur? Po në dimër mo, mi blen peluše pas peluše, pa blen gjitha to peluše mu ja mban. E përga, porë. Po në verë. Ja, me shëtit në katër rante e botës bushtrën. Më shumëri bushtra në aljën, se sa këtë në tokë. Në kam akuar, zoti moj, mos të shë plasë punë.